Si shihet, kjo është një rrugë që po hidhet shtresa e fundit e asfaltit, është rruga Albanët, e cila ka gjimler prej më shumë se sa 20 milion lekë të reja. Është një rrugë e cila financohet nga të ardhat e bashkisë, po është pjesë e buxhetit vitit 2011. Kuptohet edhe kjo rrugë është një ndër shumë akse rrugësh të cilët kapin një gjatësi për më shumë se sa 16 km. Ky aks rrugë e cila ka një gjerësi për më shumë se sa 12 metra, por që ka gjithë standardet e nevojshme të një rrugë, është një rrugë e cila i vjen në ndihmë jo vetëm lagjeve të Kamës, por është një rrugë e cila i vjen në ndihmë edhe një shkolle që është shumë pranë. Por krahas kësaj rruge janë dhe shumë rrugë tjera, të cilët aktualisht janë përfundime sipër dhe që do të thotë se bashkia jo vetëm që vazhdon të jetë me të njëjtin ritëm para zgjedhjeve, por është angazhuar akoma më shumë për të plotësuar platformën e saj të 4 viteve në vazhdim. Një fillim mbar gjysma e punës. Ju keni premtuar që gjithë infrastruktura e Bashkisë Kamës do të përfundojë. Në këtë fillim shohim që si që thash, është në vazhdim e plotësimit platformës, midis tyre një tregues mjaft i rëndësishëm është dhe sistemi rrugor, të cilët tashmë jo vetëm që kemi projekte, por mjaft për këtyre rrugëve po financohen me të bashkisë, por po gëshëtojmë më së miri marrëdhëniet edhe me pushtetin qendror, por edhe me donatorët e huaj, dhe unë jam i sigurt që jo vetëm në sistemin rrugor, por edhe në drejtime të tjera, bashkia do të plotësojë më së miri platformën e saj 4 vjeçare.